9-vjeçari Isaac Himes mezi pret që të mbrojë detyrat dhe të rrëktohet me lojërat në internet. Ndërsa Britania vazhdon të jetë mbyllur, Isaku i mungojnë miqtë e tij dhe flet me ta virtualisht ndërsa argëtohet në internet. Mamaja e tij, Jenny Ingram, e kapi atë së fundmi duke folur me një të panjohur. Është shumë shqetësuese që një njeri të cilin se ka takuar kurrë ka qenë në gjendje të futet në atë grup të vogël fëmijësh, kush tjetër mund të ketë qasje aty. 14-vjeçari Brett Bednar u mashtrua nga të panjohurit ndërsa luante në internet dhe më vonë u vra. Një grup bamirësie e krijuar në emër të djaloshit 14-vjeçar, Fondacioni Brek, thotë se ka patur një numër rekord telefonatash nga prindërit të shqetësuar, ndërsa fëmijët kalojnë më shumë kohë në internet gjatë pandemisë. The current trend, you know, this year of spending so much. Prirja gjatë këtij viti për shpenzimin e një kohe të madhe në internet, si rezultat i mbylljes, ka ndikuar ndjeshëm tek fëmijët, sepse ata kalojnë më shumë kohë në internet se sa më parë. Po ashtu në internet janë dhe keqbërësit, sepse tani punojnë nga shtëpia. Sipas një anketës të janarit 2021 nga Agjencia Hulumtimit të Tregut, Census White, 70% dhe më shumë se 1500 prindërve të anketuar thonë se duan që industria lojërave të bëjë më shumë për të mbrojtur fëmijët. So the settings on the console, that it's not all or nothing. Mund të vendosen kufizime se më kaluan në aparatet e lojërave elektronike, po ashtu ka lojëra ku mund të ftosh shokët që një përmes një kodi. Mamaja 9-vjeçarit thotë se do të bëjë çmos për të kufizuar kohën e fëmijëve të saj në internet, ndërsa balancon nevojën e tyre për të ndërvepruar me fëmijët e tjerë në rrugë sa më të sigurt.